ndëshkem për gja, rast, të servisë. Dhe në këtë rast, gjithë alatë tonë kanë qenë me neve dhe kanë denu sulë oh. me terroriste, shu që, po kjo nuk është merite zotit kurti, se me dekada me, me radhë, dikush ka investu në micin ton me alatët ton me shtetet e bashkume të Amerikës, sepse merit kurti e kurtit nuk është që shtetet e bashkume Amerikës e denunë Sërbine jo e jo Kosovën këtra, sepse Kosovë është rrugën e drejnë e jo Sërbia, mm -hmm. Sërbia kanë bosull me terroriste, jo Republika e Kosovës, po edhe kjo nuk është merit e zotit kurti, po është merit e, e, e tjeshtë Presidenti Trugova dhe njerëzve që kanë lobu dhe kanë kryu mitësi me shtetet mike tani ma. A presni me mundëshku Sërbia? Do duhej mundëshku, sepse Sërb Serbia meriton ndeshkimin më të madh, po qeveria jonë duhet me hap sy dhe me bashkëpunu në sepse e vetme nuk mund dhe të mja dal. Ne nuk kemi edhe një jetë të qytetarve për me hum. Kosova ka hum, ka luftu në vitet e 90 në nëdheta, dhe tani e kemi kos, shte, jemi shtetë, dhe ne duhet me upajtu që na jemi shtetë, dhe duhet me vendosë për vetën tonë, po duhet me bashkëpunu më alatë tonë, sepse jemi shtetë i ri, dhe nuk mundemi të vetë me u zhvillu. Dhe në kuadrët kësaj, si parti opozitare, që të triat partit parlamentari, ofruat në bështetje pakushte, si shtatë institucionet të Kosovës në situatën që gjende i Kosova si javën e jave në kaluar pasulmit. A do të vazhdoj edhe më tutje kë unitet politik, zonja Bunjaku, apo përseri për mund të kthejen diferencimet jo, jo, që këpas? Jo, diferencimin ka a kemi gjithmonë, përsa i përket Sërbis, mm -hmm. sigurisht se ne e mbështet me qeverinë Republikës Kosovës. Ka pasë edhe disa rastë kur qështja e Kosovës me Sërbin ka qenë temë kryesore ditës, por kryetari juaj, kryetarët e partive dhe tira si kanë shkun të kemë Osman Gjermani ose Kryeministit Kuti? Gjithmona eh, të ftesat fte, e aty në takime kanë qenë me prapavi, sepse nuk janë të tirë me ku, ose jënë thirë mas kohë, mas i qaj, i ka marrë vendimet, i ka thirë kryetarë e partive, kështu që kryetarë të partive, në këtë rrasë Zoti Abdi nuk mundet me qenë begële e Zonjes Osmani, apo e Zotit Kurti, në këtë rrasë, sepse jam e bindur që ma mirë kështë qeverisë, dhe më kështin ma i aftë dhe ma i aftërt me alatët të tonë. Kështu që sa i përket sërbis, sigurisht se do të aketë për krajën tonë kjo po ne pa se do të mundohemi për me dëgju dhe për me monitoru, qatë sa kemi mundësi me ndalë dhe mësë me lonë me gabu, sepse sinqeresht me këtë kryenet dhe me egon e ti, për me rujtë elektoratin e vetë po kryen kauza dhe nuk po bashkëpunën ma alatët dhe këto për këto po pësojnë qytetarë të Republikës Kosovës, ta një mohum një politës dhe sinqeresht kjo është e papranushme. Nuk do duhej të vindë situata këto, po do duhej që ata në bisedime të flasin për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe ju thonë që kjo njohje më nuk është në diskusin e... Po tani më nuk do të bëtë diskutim për njohje, do të bëtë diskutim se sull terroriste më ndalë, me utërheq policia, me utërheq policia Kosovës 25%, 75% e kutedione, do me thoni ka kësi procesin brapa. Dhe kjo është këtë qeverisje. Kur të kalojnë gjithë këto procedura, që është që e zgjidhjes së krizës në veri, përfundimi zgjidhjeve atje, të kalon të tensionet të terenit që janë veri unë e Kosovës, a me ndoni që në këtë mandat të kësaj qeveri mund të këtë marveshje për fundimtare që e ka njohjen reciproke? Unë nuk e kam idejen, asë nuk besoj, që këtë qeveri është e oftë për, për me më ardhërit e njoja. Sepse për më ardhërit e njoja duhet kogja një diplomaci